Realisht çdo ditë më shumë jam shumë e shokuar nga shoqëritë e sotme. Përpara 2 ditësh humbi jetën një adoleshent jo më shumë se sa 15 vjeç, dhe që fatkeqësisht rastisi që të ishte edhe vllai i një artisti. Tani normalisht më kolegë dhe miqtë e tij do ta shoqëroni në këtë ditë zie për të, dhe besoj të gjithë e keni parë atë foton e miqve dhe të afërmve nëse janë të tillë. Sërish edhe këta shoqëronin këtë familje në ditë zie. Po pyetja që unë i bëj vetes, këta miq dhe të afërm gjithmonë nëse janë të tillë, dhe shpresoj mos të jenë të tillë, shpresoj të jenë njerëz të largët. Si do t'i dalin kësaj familje se ka fatkeqësinë përpara syve pas disa kohësh. Patjetër që ata do të shikojnë këto foto interneti, juve që jeni me telefon dorë, për të parë dhe për të filmuar se si gjesti përqafoi më ngrohtë Eglin apo më ftohtë Xhenetën. Mirë të rinj që duan t'i publikojnë e kanë kënaqësinë do ua tregojnë shokëve, nuk e di se çfarë do bëjnë me ato video. Po ishin edhe mosha të mëdha, apo ata për çfarë duan fotot dhe videot, jam shumë kurioze të di. Nuk e di për ju, po mua do mbi të turp edhe të ktheja një mesazh në atë lloj situate që mund të jesh. Jo më të ngrija telefonin dhe të bëja video, thjesht do më vinte turp, po vllasi nuk keni pasur turp që kanë kaluar artistat atje dhe juve keni pasur telefonin te fytyrë e tyre. Domethënë një dy artista i pa që ishin shumë në siklet që kishin atë telefon në fytyrë. Vesh atje në gjendje më skandaloze, e veshur me të zeza aty sepse po vete për një fatkeqësi. Ka ikur një fëmijë 15 vjeç nga jeta. Dhe gjëja vetme që mund mendojnë këta njerëzit e afërm është shqyr që na erdhi rasti të shikojmë këta artistat live dhe të bëjmë foto dhe video. Kujt do ja tregoni shokëve dhe shoqe që i keni parë ata live, ik shkoni nëpër koncerte. Janë shumë të arritshëm artistët e sotëm për t'u kapur live dhe për t'u bërë foto dhe video sa të kënaqshëm. Pse duhet zgjidhni pikërisht atë moment? Nuk ishte nevojshme që ta bënin familjet të ndiej më keq se ç'ishte me atë mos respektim që i keni bërë, që ju keni shkuar atje për të parë artistat live, sesa për të ngushëlluar familjen që kishte fatkeqësinë.